spaka gjetur shkelje në të paktën dy tendere që janë bërë gjatë periudhës së pandemisë respiratore nga 2000 euro që kushtonin në treg u blen 6400 euro, ndërkohë që edhe kitet nga 2 dollar u blen 69 dollar. Zonja ministra, ndjeni ju përgjegjësisht, Ministria e Shëndetësisë bleu kitet dhe respirator me tre fishin e çmimeve të tregut? Faleminderit. Spaku nuk ka gjetur shkelje në lidhje me qëllimin operacion për cilin ai operon dhe i ka deleguar në strukturën e prokurorisë pra të Tiranës për të vlerësuar hetimin. Unë besoj që derisa fjalën e fundit ta thot prokuroria, është më se normale e pranueshme, por edhe e drejtë të mos prononcohen. Pra fjalën e ka prokuroria dhe nuk do doja që të ndikoja asësi në këtë proces që është hende në hetim. Faleminderit.